Hol megy a Hűszín Sikóc? Autostrad. Ja, prorot rúga jön. Kuska hangolka csomagolóra. Én nem azt kuska hangolka csomagolóra, hogy jössön skóla, de? Të dashëm ish përshinit që tashmë jemi kogja shumë në numër. Në numër, prezentuos jemi gjithë, sepse gjithë do të prezentojmë diçka. Apo jo, profesor? Sot kemi tëftuar qendrën e kompetencës 11 Marsi në Prizren, e cilë është një nga 6 qendrat e kompetencës në nivel kombëtar, e që sot do të në prezentojnë disa eksperimentet të cilat i kanë bërë, janë shumë të ralla, e po besoj që do t'i lënë përshtypje edhe gjithë juve që po nëndisni. Janë disa që nuk ka të tjera në Balkan, këta i kanë bërë, janë disa të cilat, pa dushim, janë risi për neve, sigurisht për këta dhe drejtimet e tyre nuk mund, do shta duken shumë interesant, po për neve, kur i sotën sot, wow. Gjithësësi për këtë, ne kemi këtu në studio 4 profesorës të shkollës, janë 3 studentë dhe një profesor, është Besnik Saramati profesor, mirë më gjesi në kësë një arë. Mirë më gjesi, përshëndetje edhe për juve. Tymerkan Bakic, a thash mirë emrin? Po. Ose arro mikrofonin. Halil Ponik, mirë më gjesi, edhe Janus Kabashi. Përshëndetje, mirë më gjesi. Shpat Këleshi. Vaskuci, ki pas tjetër për mësë. Ajdini. Atër, profesor, mirë se nga keni arë sot në studio, falemderit që keni arë nga Prizreni, falemderit për koreksin dhe saksin, keni arë shumë herë sot që ti regulonit gjitha këto. Fillimisht do doja të bënim një prezentim të qendrës kompetencës 11 Marsi në Prizren. Po, pa tjetër, fillimisht të prezentaj vetën, unë një Besnik Saramati, me origjin vinë nga një fshat i vogël në periferi të Prizrenit, që gjendet në kilometrën e 18, afër kufirit me Shqipërinë. Unë aktualisht të vërmë shumë se 5 vite jetoj në Fush Kosovë në lagjën Dardania dhe nga Fush Kosovë shkoj qdo ditë në punë në Prizren pa kur farë përtese. Kështu që përnoj për më shumë se 10 vite së mësim dhëndës në qendrën e kompetences. Qendra kompetences u dhiqet nga një super lider magjistër i shkencave ingjenerike të makinejës Zotër Gjelal Susori, si dhe përfaqësohet nga 107 mësim dhëndës, ku 60 për tyre janë mësim dhëndës të lëndëve profesionale dhe 47 të lëndëve të përgjithshme. Gjithashtu edhe 4 instruktorë të cilët bëjnë punë të mrekullueshme sa i përket përgjegjësisë dhe mbarvajtjes së punës praktike. Shkolla jonë ofron lëmitë të ndryshme të makinerisë elektronikës edhe elektroteknikës, ndërtimtarisë dhe arteve të aplikuara, pjesës së cilës janë mbi 1427 nxënës me 17 profile të ndryshme. Dhe fal punës së angazhimit me këta nxënës, na kemi arritur me bë punë të mrekullueshme siç edhe pishikni këtu. Mësimi në shkollën tonë bëhet në 3 gjuhë, në gjuhë shqipe, bosnjake dhe turke. Janë gjithsej 70 paralele, 58 prej tyre mbajnë mësim në gjuhën shqipe, 9 në gjuhën bosnjake dhe 3 në gjuhën turke. Siç i prezantova ti më herët, këtu e kemi një rezultat punës bashkëpunim mësimdhënës nxënës, andaj e kemi një super student, një super yll, mund të them shtirë kështu, sepse përveç se është një kuzhinier i mirë i ndërtimit fjalive, është edhe një TikToker i famshëm i humorit sarkazëm. Po gjithashtu është edhe në përfundim studimeve me një afat rekord, për cilën mund në fletë edhe vetë pa kalimi. Po, si që tha profi Besnik, unë quhem Halil Ponik, jam 20 vjeçar, me origjin nga Prizreni, shkollën fillore kam kry në Qevat Berisha, në lagjën e Trimave, pastaj vazhdova studimet tek qendra e kompetencës 11 Marsi, ku regjistrova dhe inxhinierin e instalimit elektrik. Gjithashtu e falenderoj drejtorin Gjelal Susuri, profin Besnik dhe gjithë stafin kolektiv aty që na kanë motivu për me arrit. Pasi përfundova shkollën në qendrën e kompetencës, u regjistrova në Universitetin për Biznes dhe Teknologji, ku aty e falenderoj shumë rektorin Edmond Ajrizi dhe gjithë stafin e ti. Gjithashtu e falenderoj edhe familjen, babin dhe vllavin që më kanë përkra shumë për me vazhdu. Ndërsa, sa i përket hobit, mirëna me piktura, artë, si qëta humor dhe shumë gjanat të tjera. Ta është kemi një produktur e TikTok. I kemi edhe Januzin edhe Januzin. Se falendoroj kërkon, kush e mbështet të TikTok-u? Kam shumë, shoshni, kam plat, atë i kisha falenderu gjithashtu. Me që jemi të prezentimet, sigurisht dodoja edhe Januzi të bëjë prezentimin e ti. Përshëndetje, mirë mëngjes, unë jam Janus Kabashi, vinë nga fshati Xhërxhi Rauvecit. Po të prejtë mërë të këti, ta është mdoko që pëtë njërë. E di që një. Edhe shkollën fillore kam kryrë në Abës Taci, ndërsa ta shëmë në vitin e dytë me drejtim mekatronik në qendrën e kompetencës 11 Marsi.
dhe besoj tash do fillojmë me prezantimet që kemi bërë gjatë punës me simdhënës dhe nxënës. Ekipi do të mërkonin janë, do të mërkonin do bëhet të prezantojmë. Patjetër, patjetër. Po vetëm një mikrofon më sik. A ka mikrofon, okay. Okej. Po shëndetje, unë shohëm të mërë kam bëkeq. Jam nga Prizreni, shkollën përdojrë të në kryer në... Shkollën përdojrë të në kryer në Abdelfrashe, Prizren. Përse shkollën e mesme kam përkënduar në shkollën Qëpën e Mëtëmarsi. Ta është vazhdoj në studimet në Universitetin e Prishtinës në drejtimin në inxineri e komiterit. Të mërkonë në kemi të mregullushëm, sepse me të vërtit ka njëri jo vetëm bazike, po edhe mbi mesatorin se e përket gjuve programuese, kështu që e përgëzoj, sepse fol për shpunimi ton ka arrit të rekuasht këtu. Këta jenë vetëm tre prej nëzëndrët që kanë dalë nga kjo qendrë e kompetencës, pa dyshim që të talentuar sa këta ka dhe shumë të tjerë në këtë qendrë, por sigurisht është e pamundur që në një studio televizive të bëhet vendi të gjithëve. Megjithatë, unë do doja të fillonim ndoshta me prezantimet, profesor. Po, patjetër. Atëherë me çka po fillojmë? Po fillojmë me tubin e Rubenit, po, pasi që para se të fillojmë të demonstrojmë do doja të flisja diçka rreth sigurisë, rrezikut, atmosferës. Do të thotë kemi po vonosim. Ku jemi të aftësira gjatë demonstrimit? Po patjetër, pse jo? Është fakt se unë te tubi Rubenit. Unë kam frikë këtu. Okej. Shpati i ikun. Ti shpejt merrni bombon për shkollën e zjarrit. Kush ma rrezik me ndetë, ndri andi? Nuk ka rrezik. Nuk kemi rrezik para demonstrimit. Qo në përri këtu? Qatë demonstrimit, po rrezikë mund të vje pas demonstrimit. Me rrezikush me muzika? Nëse e harëm të lëquar rrjedhën e gazit dhe dhoma mund të mbushet me gaz, andaj pa kujdesi, nga pa kujdesia, dikush me një shkendimet vogël, mund të vjet dhe eksplodimi bombolës, edhe pse bombola gazit nuk mundet me eksplodu, desa nuk arrijet 500 gradë Celsius jashtë ambientit. A, për ditë dhe disa dhona të cilat të domës dëshme. Unë e për frikës së përdori plin heqën. Atër, sa i përket të zërit, unë du të ndia që inderuar nëse a Lili du të fliste për të rëzirin. Pra, tubi Rubenit, ose tubi në flok, është një eksperiment klasik i fizikës, i cili na ofron një demonstrim spektakolar të valve të zërit, ku shpejtësia e këtyre valve të zërit është 331 metër për sekundë. Por, 0 gradë Celsius, po, në temperaturën 0 gradë Celsius fëndet. Pra, por, me rritjen e temperaturës, rritet edhe shpecia e valve të zërit, apo? Po, dhe, por, ne kemi përdorur gazin e proponit, ku gazi i proponit me lidhjen e tij kimike të 3 atomeve të karbonit dhe 8 atomeve të hidrogenit, na mundësën që përmes temperaturës të ti që i përafrohet 0,1 gradë Celsius të na ngadalësoj shpejtësin e valve të zërit diku në 257 metër për sekundë. Po, 257 metër për sekundë. Sa ndërës, sa ndërës një student që ka kry studimet në kore kërë dhe me rezultate shumë të mira dhe më tutje vazhdo të konsultohet me profesorin. Bravo, Alex. është një lider, i vërtet, më vërtet profesor. Po, për qenë këtë respekt. Mund të dini maja, Lilit pak. Po. Këtu për ertë parë është ekspozu në vitin 1905 nga Heinrich Ruben. Bile mund të them shlirë që Albert Einstein dhe diska shkencëtar të tjerë, si që është Max Planck, janë frymzuar nga ky lloj eksperimentit dhe pastaj kanë fituar edhe çmimin Nobel. Andaj tubi i parë që është përdorur për të parë ka qenë 4 metra i gjatë dhe 200 vrima të shpora i ka pas, na i kemi pak më të vogël, është 2.25 metra dhe 105 vrima. Megjithatë, diferenca për hapjes valve të zërit në gaz dallon, sepse atmosfera të cilën me cilën na kemi kontakt, por me kuptu pak më ndryshe dhe publiku, si që është oqeoni me ujë, ku jetojnë shumë kofsh, ne jetojmë në të njëjtin oqean vetëm se me ajër. Si kombinim i gazrave siç janë azoti me përbërje për 78%, e kemi oksigjeni me 21%, argoni dhe gazrat e tjera, të cilat përfitohen gjatë proceseve termike. Ndërsa zëri nuk përhapet vetëm në gazra, përhapet edhe në trupa të ngurtë, edhe në trupa të lëngët, mirë po shpejtësia dallon. Sepse të trupat e ngurtë përhapet më shpejt, të lëngjet më ngadalë, të gazrat ende më ngadalë. Mirë po të kjo gaz që kemi na, për shkak të densisë më të madhe molekulare, gazi prap ka me lëvizje, më fali, shpejtësia zëri do tjetë më e vogël në këtë gaz. Sigurisht, ne në nëzis po presim me po, a? Mirë, a lëra, në me fillu me demonstrimi. Me pjesën e gazit, me pjesën e gazit. Po, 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 Më do fola bazë. Po, vetëm muzikën, a e keni? Muzikën, do muzikën. Muzikën a e keni kontroll? A keni, a mund të shihni generator të frekuencës? Po, po. Na përdorim aplikacione për me gjeneru val të Merë këto gjenerator me gishtë të rritish, e tërgëshë dhe ka kamera që shë rritish. Atërë do të ndezim, a? Val të infrazërit dhe mbi 20.000 Hz kemi val të ultrazërit. Ultrazërit sensor kemi përdorat e pajisit e tjera. Mirë, a e kallim?
E ka më ndonjë. Ano vetë. Jo, do të bëj të pak derisa të furnizohet me gaz gypi. Po. Wow. Ue. Derisa të fillojë rrjedhja konstant. Muzika. Atër, këtë tub, realisht e paraqet edhe një oscilator primitiv i cili detekton edhe lëkundet më të vogla të mjedisit. Atër, para se ta spjegojmë profesor, ndoshta ta shohim si paraqitja si duket kur të është muzika gati. Fillimisht, këtu e kemi një altar palat. Sepse dritat i kemi ne shumë të rëndësishme për transmetim. E di, shumë shkurt do të shkem. E kemi membranën e cila gjeneron valë të zërit dhe valë kur kthehen krijohet një lloj interferencë së të shtypje. Majet janë më të larta, ndërsa ona shkurt sypja më e vogël kemi paraqitje të ndryshme. A vazhdojmë Janus? Po. Ti, shkojmë me frekuencë pak më të vogël. Tregojnë nga kamera sa është frekuenca. Vetëm. Edhe një pikë muzikori mundi me zgjedh vetë stop juaj. Pasion është edhe rasti i festës 17 shkurtit, ditës pavarësisë. Urime edhe juve dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Faleminderit, urime juve. Atëherë këngën ku më zgjedh më? Muj me zhjetë, ule frekuencën. Ule frekuencën dhe në 200 Hz, të lutëm. Për shkak të rrëmimi tajet që e keni tash nga dira, se pjesa tjetër. Ma shti lidhën, po frekuenca. Dallon, frekuenca. Të shtu kemi paraqitit valve qëndrushme. Valve të qëndrushme kryon për shkak për hapjes valve të zërit. Halil? Po. Në mështu. Sigurisht, vetëm të tregoj se sa minuta kemi ku. Bena bëndve shpak? Kemi sa minuta kemi ku. Edhe 11 minuta. Për të gjitha eksperimentet. Okej, atëherë, tu paraqiten valë sinusoidale. Një muzikë. Për shkak se kur ndryshojmë frekuencën valë, se cila valë që del, dhe transmetohet në gaz, paraqitet në formën e vet. Çdo zot që na elçojmë si burim i valëve të zërit, çdo shkronjë që na e theksojmë për me kop veshë i ynë, ka frekuencë vetjake. Ndër që se cila frekuencë kur paraqitet në këtë valë, e ka pamjen sinusoidale tjetër nga çdo burim tjetër i zërit. Exact. Mirë, mëjmë i vazhdu në një kemi... muzikë alel, pak më shpet. Okej. Okay. Vetëm, më mund është mi arrit volumin, ati alel të altor palante, se të altor palante është problemi. Rritja volumin. Ishtë dy rritme. Rritja aty volumin. Më është. Shire pak, se nuk ka... Nuk ka tekst. Alela, s'ki diçka një muzikë. Po, po, qështë. Okej. Gjdo ngritje zëri, melodis, po e ngrit flakën. Çdo bërim i valës ndikon që më kriju struktura fenomenale të valëve që ndryshme, na kemi quajtë të zjarrit që valëzën. Më dhënë përre të pare kemi prezentu abas në vitin 2012, e qenë për mes fit me ndërtu përre të pare, me falendrej profesorin Bujar Laçi, cili është pension sot, që është edhe një super student, e cila gjendet në Kanada, sot është dhe në ju. Gjithmonë e ka prezentu ajo punimin, kur kemi pas ditën e dyrve të hapëra në shkollë. Mirë, po shumë më ndoshtë asë të kësha marrë ku. Ju lumët. Falem dhe rishëm, tash po e vezim drita. Po, më e vez drita të dhe le ti ta evitëm rëzikun. Po. Po në gjitha ta DJ që dojmë i pasë ose dhe vetë, të shumë e vlekë. Po, shërben shumë për DJ. Edhe për performanca mrekullueshme. Faleminderit shumë. Që mund ta përdorin. Mund të ndryshojmë. Ta përdorin edhe për dosma. Minutat janë duke shkuar shumë shpejt për shkak të temës që po trajtojmë, atëherë do të kalonim drejt për së drejti në prezantime të tjera. Profesor, lutem këndej. Okej, patjetër. Patjetër. Okej, falje. Atëherë Janus, apo vazhdojmë juve apo? Te ura. Ura lëvizëse, atëherë mund keni dëgjuar shpesh për urat lëvizëse, të cilat ngriten për të lejuar kalimin e varkave ose anijeve. Dhe mund të pyesni se si është e mundur kjo. Përgjigja është hidraulika. Në këtë urnë kemi vendosur dy pompa, të cilat njëra që gjeneron ajër dhe tjetra që absorbon ajër. Pra përveç hidraulikës ne kemi përdorur një mënyrë tjetër, si që është shtypja e ajërit. Kemi gjithashtu për dallim për sistemin hidraulik me anuzën kemi zgjedhur edhe pse ideja e parë ka qenë Lilit fillim kur kemi demonstruar diçka tjetër, me përdor pompa që gjenerojnë ajër edhe absorbojnë, jo si të sistemi hidraulik që përdorin lëngjet. Në këtë rast janë me demonstrimin e shpejtë. Po. Muaj edhe me demonstru në këtë rast kur semafori kur ania kalon tek laseri, ndërpritet dhe ndizet semafori i kuq. Pra trafiku rrugor duhet të ndërpritet dhe operatori mekanik merr sinjalin që ura të ngritet.
Unë çka po shoh është shumë breslën se si keni ndërtu që prej këtyre shkopinjeve tek shiringat. Është një sinkronizim i të gjitha lëndëve drejtimeve të shkollës sonë, domethënë arkitektura siç thaa edhe ti ndërtimi me shiringa dhe me këto tjerat hidraulika. Gjithashtu para mendoj të shitkon me diku tjetër ku ju kishën për krah, më shumë financiarisht për po mjafton ato ton për krahet që kemi sot, po megjithatë nevojat janë më të mëdha se sa ato aktuale. Për shkak se me mjetë ricikluese kemi arritur të ndërtojmë diçka të mrekullueshme, jemi mënuar që me strukturu, me integru çdo lëndë që mëson në zonë. Siç trafiku rrogor ka filluar, duhet edhe me ulurën. Semafori gjerë. Atë nëse mojmë me pjesë tjera të mostrimit të sa minuta kemi këtu. Kemi këtu 6-7 minuta. 6 minuta është. Kjo është një licencë, një makineri që dizajnon në dy dimensionale duke përdorur tre akset. XYZ dhe në XY, pra me dy dimensione në sipërfaqe gryën. Si për shembull ky bexhi këtu është me CNC me lazerë. Mm-hmm. Domethënë printohet, kodohet sistemi këtu, pastaj kalon informacioni tek makineria dhe pllaka e Arduinos, pastaj vazhdon me procesin e për pjesën e programimit mund të më na fol. Pjesën e programimit mund të edhe me folë aty me mikrofonin. E cila e kina realizu duke përdorur ultrasonik senzori. Zakonisht ultrasonik senzorin e përdorim sot në automjetet dhe pajisjet të ndryshme elektrike. Këtu e kina paraqit në formë grafikesht se si paraqitet pajisjet lartësia e 4 cm, e shtë ndupe. Dere 60 cm për e kemi limituar. 4 cm deri në 60 cm, por senzori mund të arrijë deri 4 m. Pastaj këtu kemi një shtëpi mesha. Këtu kemi dritoren e cila kur bëhet ndryshimi i temperaturës së dhomës, hapet ose mbyllet dritoren sipas kërkesës. Po përdon zëtë që dritoren vetë së flasë. Shpatë, gjithashtu duhet me nda të mërkoni që këtë punim është bërë në koordinim me profesorin Albion Srbica, dhe i përgëzoj për punën që kam pasur sepse e keni marrë edhe një çmim duket nga IPCO Foundation. E kena marrë një çmim te IPCO Foundation dhe USAID. U ka zgjedhur parë në drejtimin në kategorinë. Kjo është një shtëpi inteligjente, ëm. Pastaj e kemi vendosur disa LED të mëshëm. Ata e zëbri tani? Po mund në shpetregua për kamerës të më kanë se funksionon aplikacioni. Kemi pak... Aplikacioni, po kina realizu aplikacionin duke përdorur C++. Këtu bëjna kontrollimin e LED-ave në dhomë si pas e kërkesës. Po ashtu kem me këtë aplikacion mujna me kontrollu edhe dritoren, por e kemi shkyqën për momentin. Ta shtë shojmë tamam shmirë. Sa mirë kur kemi shembuj të tjilë të djemve dhe vajzave të cilat nuk janë sot prezent këtu që bëjnë punë kaq kreative. Sigurisht, përfundoj prezentimi kësaj? Po. Atëherë, me sa di unë, Januzi do të na prezentoj ato projekte tjera, po? Po, kemi apo, prezentime të ndryshme. Ok, kemi edhe 4 minuta. Kemi sisën elektrike dhe POV Display ose Persistence of Vision, që funksionon në bazë të rotullimeve, numërin e rotullimeve të elektromotorit dhe koordinimi i tij me fikën dhe ndezjen e LED diodave. Pra syri njeriu mund të kap maksimumi 10 deri 12 imazhe për sekond, por në këtë rast me rrotullimin e LED diodave, syri mund t'i përpunojë ato dhe të na jep një sistem këtu një vizion optik. Thonë është dhe realisht e paraqet edhe kuptimin e bazë të filmave të animuar me rritjen e shpejtësisë, paraqitet edhe figura. Ndaj mund në shmeshtim funksion? Po. Po. Vetëm vendose baterinë për me dhe i Arduino. Realisht është dashë më përdorë një lojt tjetër i plakës, për përshka këtë mungesës, këtë punim i ka bërë përsëri isha Gentiona Shala, bashkë në zonësat, që që përgjëzë. Ndoshta kamera nuk e fokuson edhe mirë dritën, ndoshta kamera përshka këse punon me frames për sekund pak më ndryshe. Nga distanca, dikot 1 metrë gjysë, mune me po, me sytë lirë që shkuan rrët e dhe një steni. Për ndryshe duke na shikuar, sigurisht që mund të ketë interesim të prindërve të të rinjive, kur mund
100 pjesë, cila moshë është ideale për 100 pjesë shkollës? Pjesë shkollës, domethënë pas përfundimit të klasës 9, ata mund të vinë të regjistrohen në qendrën e kompetencës nimet Marsi, e cila realisht nuk është vetëm një qendër në nivel Kosovës, janë edhe 5 qendra të tjera që menaxhohen nga agjencioni për arsim dhe aftësim profesional, i cili me të vërtetë është një staf i mrekullueshëm dhe shpresoj që në një të ardhme të afërt të gjitha shkollat profesionale të shkrihen në udhëheqjen dhe menaxhimin e agjencionit për arsim profesional, se me të vërtetë ju garantoj që do të ketë tjetër cilësi dhe zhvillim kompetencave për ofrimin e mundësimit të nxënësve për profile të ndryshme. Faleminderit shumë për këtë befasi që na keni bërë me RTV 21 aty në kamerë, me të vërtetë nuk duke, po me sy po. A mundi më bësh shpatim më i mirë për ju? Po. Unë sa bazë koçi. Pasoj që kemi të bëjmë diçka pak më bukur. Atëherë dhe po shon në fund një kemi një thithë elektrike që në fakt i kemi dy këtu pas. Njëra funksionon me bateri që janë rimbushëse, ndërsa tjetra që kemi bërë është me materiale që i kemi ricikluar, na. Edhe është e përbërë nga 3 pjesë, koka dhe me thënë që absorbon ajer, dhe ajeri që absorbon dhe me thënë ingreja dhe mbeturina, ndërsa është pjesa e mesit apo filteri, ose qanta që mblidhe mbeturinat, dhe pjesa e tretë është elektromotori i cili është i furnizuar me adapter, nga adapteri me energji 12-24 volt. Gjithashtu ky elektromotor është i modifikuar në majë me një pluter ose ventilator mund t'i themi, i cili absorbon ajër dhe ajri që absorbon mbledh beturina. Realisht nga shumë jetë të recikluame kemi marrë dhe jemi munduar me paraqitje diçka e cila paraqet integrimin e shumë lëndëve të përgjithshme, por realisht mas shumë të aplikimin e lëndës së fizikës, lëndë të cilën e ligjërojmë. Jemi krejt në minutat e fundit, është koha me ju falenderu për prezencën tuaj këtu në përditën mbarë, me ju përgëzu për këto punime që i keni bo, edhe vazhdoni të bëni eksperimente ndryshme, e ndoshta në tarmë të tjetësohen gjitha këto të cilat ju i bëni në shkollën tuaj. Nëse keni profesor diçka për fund përmeshtu? Për fund, falenderit edhe njerë që nda dhatë mundësin, sepse është tjera parë që marrë në një zhëndër të tjilë të emisionit. Mirë, po që nga sot tonë ju bëjë thirë juve që të vini në ditën e dyrëve të hapërat të shkollës, që është me dhajtë ose një më të mërës, të shpesoj që do të në lejohet të mbajnë për shkak pandemisë, shtu që aty do të qihni jo vetëm 10 ose 50 punime, po me 100 punime të profileve të ndryshme, qoftë i dizajnit veshës, i dizajnit grafik, ose edhe profileve tjera të ndryshme. Profesor, ka mundësi që shihemi bashkë. Gjitha, këtë e kam parë dhe më herët, Halili më pa të prezentu në Panajir këtu, edhe kjo ishte shumë breslëns, kret. Shka me nda. Faleminderit shumë Halil, faleminderit Tymerkan, faleminderit shumë edhe Januz, suksese në të drejtime që keni njësë. Të mësoj ka njëni tjetër se në kemi kolektive ka zhvillu botën, që nga zjarët. Pa tjetër që kemi mësjel dhe rësi, jemi të përnu në drejtimin e zhvillimit të aplikacioneve augmented reality, që besoj që do t'ja vletësoj punën në zonësave të shkollës mesme, që ushtrimet laboratorike të mund të futen dhe t'i ushtrojnë gjdo kun që janë, përmes telefonit ose pajisjeve tjera virtuale. Faleminderit shumë. Ishte gnatësi. Edhe kjo ishte një orë mësimit kolektiv, mësum gjithë. Më bëjmë zuar bashkë. Po thotë për ditë të mbarë. Faleminderit. Zuar. Zuar, që të mirë.